A është bërë spektakl për mënyrën se si u arrestuan krerët o VLS UÇK-s, po flasë për zotrin Gucati dhe zotrin Haradinaj, nga gjukata speciale, nga zyrtar të gjukatës speciale, apo e u leksi? Fillimisht për temen që hape këtu, unë nuk pajtohëm që u diskutu kje qështje, sepse nuk e konsideraj seria zotin Haradinaj, edhe fatkecia është që a i përfatëson veteran të luftës se UÇK-s, përfatëson një strukturë ka qëtë madhe të dalë nga lufta, dhe ne e shojmë pastaj se ku ka përfundu, ku shka metë me mbrojtë UÇK-n. Si dhe qoftë, s'ki shradasht me umarë me atë pjesë. Përsa i përketë në gjarës që ka ndohë dhe ditë atje, edhe unë e kam përcilë si shumica e njerëze, unë nuk shradasht asë njerë me pa kësi lejtë skenash, nuk shradasht me pa njësi speciale, njerës të armatosën, me armë gjata e tjera, tjera. Por nuk jam unë naj që vlerësaj një rëthon apo një aksion, sepse janë në organet tjera ato që vlerësojnë edhe rezikun edhe gjitha këto. Fakti që përfaqësues të veteranëve të luftës janë deklaru zyrtarisht që nuk e njohin këtë gjykatë, nuk e njohin këtë institucion, dhe kanë ndërmarë disa veprime që qojnë drejtë ndërhyrjes në punën e saj, edhe nuk që ditëm pse ka ndodhë kjo aksion, sepse nuk mund është me pritë prej Zotit Haradinaj me thirë në telefon të kush me thonë eja këtu, sepse pri këti momenti je i ndalum apo je i diçka, diri sa nuk e një autoritet, edhe vlerësimi që kam bo përgjecit e këti aksioni, mendoj që është në paka shumë në përputhje me rëthonat e krijume disa javë ma heret. Dhe më thonë, kemi pas konferenca për shtyp, kemi pas publikim të dokumenteve, kemi pas shpërndarje të këtyne dokumenteve në për mediat e ndryshme. Në Kosovë nuk janë publiku ato përjashtimisht, ndërsa në Shqipëri ka gjithë rrugë që të botohen edhe emrat të viktimave të pretendume, të dëshmitarve, sa do që nuk janë ledzu në dokumente shihen, për shemull aty emra të dëshmitarve, dhe kjo natyrisht është shqetësuse për një proces hetimor, në fakt për sistemin e drejtësisë.